Fuse! Fuse! Skandaloze! E ka thonë shumë mirë ajo. Ku pashkon kjo bot? Nuk e di as njeri, nuk e di as unë, nuk e di as ti. A për dini jo? Jo, shume. Ta në fillojt direkt. Kush mungon? Baba, se s'pas kam shumë ka ik truni. M'ka ik truni, m'ka ik menja nga korrigjimet e nxënësve me detyrat e shkollës pun vitit me ato e set. M'ka ik truni. Ju nga trova m'falni, ja? Ja t'u alezoj e sen e ka qajo nxënësja ime. Jo, ma mirë po thrasë Jonën, që t'vidha ajo këtu, ta kuptoni ma mirë jo. Jona! Zyshe, hëmi, m'kërkove? Pa, kërkova! Një Jona kemi këtu, s'kemi 10. Ua, falimderi, Zyshe. Mos harone esër mbledhje me prinder. Mbledhje me prinder, e? Unë qunën 3 vjeqe kam, nuk është bëha kërma përshko. Pa, Jona, harrojmë, se m'ka i këtrunin nga detyrat, nga korrigjimet e nëzënzve. Edhe, më falë edhe ti. Mere, dhe dojë njërë. Qa është? Qa është është ja që s'jam njërë sot? Ese? Ese! Ese, pa lezoje, lezoje. Ese, tema Quasimodo dhe Esmeralda. Pa! Super, super tema është. Edhe filmi është fantastik, Zyshe. Pa, shumë fantastik është edhe përshkrimis dhe eseja që ka bëhe në zënësja ime. Lezoje se është interesante, shumë. Në PMJ, TPR, K, and E, DKT, së dash, e dy në jërë, nërë më, por në FKT, në K, E, ashtë. Skandaloze! Dytë ditë, pa, pa! Dytë ditë më shdash, ti korrigjoj dhe ta kuptoj! E kupton ti këtë? E kuptova me zorë, Miona, me zorë e kuptova. Po që ta kuptojnë dhe këta në zonësit, më falj, publiku, falj, lezoj e ti nga dalë edhe unë përkthej. Okej, në PMJ të përë? Në PMJ të parë! Pa! Kënd e DKT së dash? Quasimodo dhe Esmeralda duken si një dashuri e dy në jërë në rëmë. E dy njerëzve normal. Por në FKT në kë ashtë. Por në fakt nuk është ashtu. O, zati ma. Eses, vazhdo. Kua ishtë thurje. Thurje. Pa, pa, me thurje. Se s'ka ndurim. Në gë të të jë. Pa, Quasimodo ishte ndryshe nga të tjerët. O, zoti madhe, të merë. Të merë. Me vërte, brezi jonë bën shkurtime me mesaje, po në këtë farfeje... Po, skandalozemi jona, po jemi në mësim, jemi në letërsi, si mund të bësh një ese me celular. Shkruet eseja, 4 edhe ty që e përdore ashtu. Valë, se kujtova se isha në klasë. Ashtu pak, ashtu të lutam. Okej. Kemi më. Es, kish, fërë nga kuriz. Ja, pa. Esmeralda. O, mi kureshti, më falj. Shërp i kish. Pa, shërpëtor i kishës. O, zot. Pa. Në jërë i shëmpt. Një njëri i shëmptuar. Kuriz. Kurizë. Që ra në dash me es. Ra në dashuri me Esmeraldën. Kuptonë? Shqipe, lezo, lele. Es, kish... Ja. Nese, lezo. Ky është vlerësimi jotë? Po. Bërë vë, kë, së, e, kë, dhje. I jam përgjigj me të njëjtën gju. Ti e ke shkrytë të me? Po. O, zoti madhë. E, i paske vënd 10 më duke. Po, 10 s'ke kuptu asi gjo. I kam shkrytë, bravo. 4, se e ke 10! O, zoti ma. Po, unë pëse i qeshe nuk e kuptoj, po... Ti qeshe nga vëllaj i im. Nga qami? Se të përqeu, nga vlerësimi im. O, zoti ma, se ti... Nësoj edhe Zysha gjuën, po. Zysha, edhe ti ke... Po, ka marrë të jona për të thënë që asë një në zënës nuk do kaloj, nëse nuk mëson të shkruaj gjuën ton të bukur Shqipe! Oke. Mirë e ke Zyshe, e ke shumë mirë, po ik tani KLM MRP Puç. MRP KLM ti 4! MRP
ndryshim. O, Zotë.